Në një artikull në The Bolton News, Shqipëria renditet në mesin e 9 destinacioneve më të mira për pushime miqësore me buxhetin. E quajtur si Kroacia e Ardhshme, ndan të njëjtat brigje të Adriatikut dhe guzon disa nga cilësitë më të rëndësishme, përfshirë plazhet me ror të bardhë, ujëra të bruzërthuar me male dhe shkëmbim, shkruan e përditshmja britanike. Destinacioni i ri me zgjetar thuhet se nuk është prekur ende nga rritja e çmimeve si në Dubrovnik të Kroacisë dhe mbetet një nga vendet më të përballueshme për tu vizituar në Evropë, ku çmimet në restorante nisin nga 5 pound për person. Vend pushimet e plazhit të Sarandës dhe Ksamirit rekomandohen si ndër më të njohurat, ku mund të shkohet jo vetëm nga Rinasi, por edhe me traget nga ishulli grek i Korfuzit, që gjithashtu ka fluturime direkte nga Manchesteri.